Nxënësit e klasave të 11-a në gjimnazin Sirishaplo kanë bojkotuar sot procesin mësimor. Sipas tyre janë kushtet në klasa që i kanë detyruar të refuzojnë hyrje në mësim. Lagështia dhe mungesa e ngrohjes janë problematikat që ata ngrenë. Refuzuar mësimin sepse nuk ka kushte të mira. Ka lagështirë në për klasa, tek kati i fundit po flas, viti i dytë ka dalë gjithë jashtë. Nuk ka dhe ngrohse deri në orën 10 hapen zakonisht. Dhe mbyllë, për më dhe një ndaloj. Nuk ka, po thuaj se nuk ka kushte shumë të mira. Jemi në nxënës të gjimnazit Sirishaplo, jemi në vitin e dytë, jemi tre paralele dhe të tre paralelet janë, klasat e paraleleve janë me lagështirë. Nuk bëhet mësim, pasi janë klasat janë shumë të ftohta dhe përveç lagështirës nuk kemi ngrohje. Kaldeja nuk punojnë, kemi vetëm një prisë të vogël që e kemi bler me lekët tona që nga viti kaluar dhe nuk mund të bëjmë mësim në ato klasa. Pse u kujtuat me vones tani që koha u ngroh që ju të kujtoheni dhe të ndërprisni mësimin? Dje që erdhëm në shkollë do me thëni gjetëm klasa shumë keq, nuk i kishim kaq keq. Nuk kishin kaluar në kaq shumë gratë të lartë të lagështisë. Nga ana tjetër, drejtori i shërsimit në bashkinë Gjirokastër, Doriana Demo, thotë se bashkia ka qenë gjatë gjithë kohës në ndjekje të situatës dhe ka ndërhyrë me investime të pjeshme. Në këto kushte, kur problemi nuk po merr zgjidhje, është vendosur që të kryhet hidroizolimi i krejt tarasës. E vërteta e gjithë kësaj gjëje është që në vitin 2015 është bërë një investim total tek gjimnazi Sirishaplo. Dhe shumë shpejt, vetëm në vitin 2019, taraca e asaj shkolle filloi të nxirrte problematikat e para. Në qysh për vitin 2020 që un jam prezant në këtë detyrë, ne kemi ndërhyr. Kemi ndërhyr në dimrin 2021, ndërhyme edhe në muajin dhjetor të këtij të vitit që sapo lam me disa ndërhyrje të pjesshme pasi kuadri ligjor nuk na lejonte që të ribënim një investim të plot për një periudhë që ende si janë mbushur 8 vite nga përfundimi i punimeve. Mendonim se me ato ndërhyrje mund të zgjidhej situata në cilën ishte krijuar. Bashkia është në situatën që ne nuk i kemi marrë në dorëzim ato punime që janë bërë në muajin dhjetor, pasi u pa cilësia e dobët e asaj ndërhyrje dhe i kemi kontaktuar firmën, e kemi thirritur dy herë, që ajo të marrim masat, gjithë ekipi i bashkisë ishte tek gjimnazi Sirishaplo. U kryen inspektime nga grupi i inxhinierëve të bashkisë dhe me konkludimin u la që në atë shkollë duhet të ribëhet përsëri komplet hidroizolimi i asaj tarace. Pra, çfarë do lloj ndërhyrje e pjesshme ose me remetim nuk mund të jetë rezultativ në momentin që ne nuk e dim se si është situata e poshtme. Nga lartë duke tjetër gjë dhe realisht situata e poshtë është për të alarmuar. Por unë e thash që ne nuk kemi qënë jo prezent. Pas asaj ndërhyrje që u bë në dhjetor, rivendosje të hinkave të shkarkimit, hidroizolim në komplet perimetrin, ne kemi qënë prezent, kemi vazhdimisht pastruar ulluqet që problemet e jashtë me fizike të influenconin sa më pak tek situata në mjedisin e brendshëm. Shpresojmë që shumë shpejt në mbledhjen e afërt në muajin mars, zyra urbanistikës të ketë gati projektin për ndërhyrjen totale në atë shkollë, të miratohet në këshillin bashkiak alokimi i fondit të nevojshëm për atë ndërhyrje dhe shumë shpejt besoj në muajin qershor, themi se do bëhet ndërhyrja. Pra, besoj në muajin shtator do jetë e zgjidhur. Madje kryetari i bashkisë i ka dhënë drejtën jeshile grupit të inxhinierëve që të bëhet parashikimi dhe për një sistem kapot të godinës, pra edhe një termoizolim. Tek të bëhet një ndërhyrje të plotësohen edhe kushtet për eficiencën termike.